Fuke. Po. Po, shefi, hë, çfarë ka? Ja këtu irë. Hë, erdha. hë. Ore, me qinë tallë me qikë trapin të shirë, dhe qinë bëjmë telefonin, hë? Merë njërë bufin, tallun qik me bufin, me Saliun, hë. Po jo edhe, jo lene edhe, se, jo se është i mërzit. Po pse? Po jo edhe, lene se ka hum zgjedhjet mos vet veten, a, ku dëgjon. Po. Është në cuniri i shkreti. Po. Gjynof. Po, tamam. Se kush rri bë zgjedhjet deri ka fillimi mos ne. Po, tamam. Po merr Lulin. U, po, u, po, fik, u, ta mor Lulin, He, fik. pra. Deri çik telefonin, ku e kom? Po e ke në dorë, o shefi. Ah, ha, ma, ma, ha, se, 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 Ah, pa. se shikon, ha. Ha. Ha, bjeri Lulit. Ha. Sa ka numër këtë drejtë, po që 67, po. 067, 70, 80, 10, pi. Ja ta hapi. Shi se hap. Po normale. Ja se do hapi, do hapi, që do bëj, po. Po do ta hapi, o, ku do vej. A më hape, mo. Ha, mo Luli hape. Oj, po që të them, që, jo, ti si do them, të them shu. Ha. Të them, o Lulo, ku i ke votat, Lulo? Tamam. O, si s'ta bën ta i gjy. E, A më hape, më treqi, më. Me shumë mundësi se hap se ka turp. Po do të hapi edhe me i kom biles, po. A më hape, mo. Ande. E, hapi, hapi, hapi. I, i, i. O Lulo. Kjo është sekretaria telefonike e numrit që sapo telefonuar. Sekretaria telefonike. Personi që keni telefonuar nuk ndodhet për momentin në Shqipëri. U hap sekretaria. Mund të ketë vajtur deri diku, deri në Hollandë. O domethënë. Lulo, Ju ku i ke lutem, votat provojeni më Lulo? The number you have called may please put please try Po again si e later. bën e gjitha të pushat more 61 vota. 63 ore, hapi gallët, apo s'e nga syt. Ore pa je sekretaria te Lulit edhe. Po ç'të duhet ty kush jam unë? Sekretaria jam unë, se ke, kishe ndonjë gjë me mua personale. Po jo edhe unë kam gjë me Lulin, ç'pun kam me ty, unë, a je sekretaria e Lulit. Po unë jam sekretaria e Lulit jam. E, Se? e po çka ke ti që ndërhy kot muhabetet tona? Po ç'të duhet o ty ç'bej unë? Ë? Iko shiko punët e tua aty, hajduti dreqit. Kujt kujt thuaj du ti? Ty të them se ti ke vjedhur votat e mia. Do të thënë të mia. Do të thënë të këtij që ka numrin e celularit, se unë jam sekretaria, ç'pun kam unë, nuk është se jam Luli, e ke Po parasysh? ç'a vodha unë më Po çe po e e Po ti vjedhe të drejtën e fjalës të sekretarisë telefonike, po edhe sekretarin nuk e le të flasë jo, ej, diktator. Ha, do, ha, fol, ha. E pusho aty. E mirë. Ne le ta marrim. Mirë, ha. Abonenti i kërkuar nuk është aty. Try again later. Mirë. Ik tash, na na E saruat. mbyllë, doli Ah. sekretaria, fuke. E po ndoshta s'ka valë, ku i Mirë, di. mirë, që të bëjmë në i tjetër është, ha? A, Merre njërë liken o shefi, merre njërë tallemi në qik me liken. Po jo, edhe Like është në burg edhe s'ka celular, të që, ku ta morë? Po, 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 po. E, Nëse me nou i herë, po ma shtypi për sa moljer, ta kem Po, aty. në rregull, ja, ta, ja, tash direkte, direkte, shefi.